Një festë e vërtetë plot tinguj, alegri, ngjyra dhe kostume popullore ka qenë mbrëmja e së enjtes në arenën e Amfiteatrit të Durrësit. Festivali i muzikës dhe valleve ka bërë bashkë rreth 400 pjesëmarrës nga 8 vende të ndryshme, si Ukraina, Polonia, Bullgaria, Rumania, Mali i Zi, Bosnjë Hercegovina, Kroacia, Turqia dhe Serbia, si dhe vendi mikpritës Shqipëria. Për vetë protagonistët, ky aktivitet është një pikë takimi për kulturat e vendeve pjesëmarrëse. Duke e cilësuar Shqipërinë si të veçantë dhe mbresëlënëse, shumë prej tyre shprehen mjaft të lumtur që ndodhen në Durrës. Është hera e parë që marr pjesë. Një festival shumë i bukur dhe kënaqësi të jesh në një vend kaq të veçantë. We are from Poland. Jemi nga Polonia, përfaqësohemi me dy grupe. Është hera e dytë që vim këtu dhe na pëlqen shumë atmosfera. We are from Bulgaria. Jemi nga Bullgaria dhe jemi shumë të emocionuar që performojmë këtu. Një eksperiencë e mrekullueshme. Ne jemi shumë të lumtur që përfaqësojmë uh, Shqipërinë në festivale kaq të mëdha për disa vite. Të emocionuar besoj? Po, jemi pak, por jo dhe shumë, sepse kemi uh, performuar në shumë vite dhe na kanë ikur pak emocionet. Çfarë pjesë keni zgjedhur? Kemi zgjedhur një pjesë nga Shqipëria e Mesme. Zoran Strezovski, president i World Festival Association, tregon se ky është edicioni i 32 i këtij aktiviteti, që është kthyer tashmë në një traditë që rikthehet gjatë sezonit turistik në Durrës. I must tell you something because I am from Që nga viti 2016 ne organizojmë në Durrës festivalin veror që bëhen bashkë kombe, vende të ndryshme nga e gjithë bota që vinë këtu për të paraqitur kulturën, traditën e tyre dhe njëkohësisht të njihen me Shqipërinë, kulturën dhe folklorin e saj. Vendi juaj po zhvillohet me shpejtësi dhe këtë vit në tetor ne do të nisim edhe një festival në Sarandë. Festivali i muzikës dhe valleve ka tërhequr vëmendjen e artdashësve, jo vetëm vendas, por dhe të huaj, që te mbushën amfiteatrin e Durrësit. Eventi kulturor do të vijojë përgjatë gjithë sezonit veror, duke përcjellë larmishmërinë e muzikës, valleve dhe kostumeve popullore të të gjitha vendeve pjesëmarrëse në kryeqytetin e turizmit.